në pjesën e parë të emisionit e kemi kolegun ton Endritin ku do të flasim bashkë për materiat e sportit sa i përket ndeshjeve ndërkombëtare, ndeshjeve të vendit. Mirëmëngjes Endrit. Mirëmëngjes Gedin. Mirëse erdhe, që shje? Mirëse që jeta mirë, mirë falënderit jo. E mirë, a ke pushu? Po, po ka qa mirë. A je lodh a jo? Ja, lodhë, sa e kina një sot. Herët, halo. Ok, atër për e njësim me renditjen që është publiku nga FIFA, më të shumë atë regu ku ndodhët Kosova dhe Shqipëria. Po, dje është publikuar renditja e re e FIFA-s për kombëtarët. Në botë, Kosova ka mbetur aty edhe ku ishte në pozitën 102, e cila njëkohësisht është edhe pozita më mirë arritur ndonjëherë. Pas fitores ndaj Armenisë dhe humbjes ndaj Hungarisë, Kosova nuk ka lëvizur nga pozita e saj në renditjen e FIFA-s, ndërkohë lëvizje ka pasur tek ekipi kombëtar i Shqipërisë. Shqipëria ka rënë për dy pozita, ishte në pozitën e 64, ndërsa tani është në pozitën e 66. Kretë kjo për shkak të dy humbjeve në ndeshjet miqësore që i pati në muajin mars. Kujtojmë se Shqipëria është vërsërisht duke u bërë gati për kampionatin evropian i cili nis në qershor të këtij viti. Pra, është kualifikuar atje, ka një grup mjaft të vështirë me Spanjën, Italinë dhe Kroacinë. Shpresojmë shumë që me pas paraqitje mjaft të mira, pse jo edhe me siguru kualifikimin tutje. A janë optimist të që për fitore? Optimist dohet me kom, po nuk është që në letër favorit shumë më të mdhenjë janë tri ekipe tjera, Italia, Kroacia edhe Spania. Me gjithë atë, si di, topi, dojmë na topi, rumullak të është. Është një mundësi e mirë që edhe për mes vendit tret, disa prej ekipeve nga pozita e tret mujtë me e siguru kualifikimin tutje, po të shohëm se qysh kanë me shkundeshjet. Okej, gjithashtu në fundjavë njësë edhe play-offi në basketbol? Po, pas një sezoni mjaft të gjatë, ekipet kosovare në basketbol e nisin fazën më të nxehtë të kampionatit, fazën e play-offit. Ylli përballet me bashkimin dhe si ka përshina ndeshjet me vllazdime në ndeshjet çerekfinale të play-offit, mbetet me u pas se çfarë do të ndodhë në këto përballje. Kujtojmë se Trepça dhe Peja e kanë siguruar kualifikimin në fazën gjysmë finale, si dy ekipet e para në tabelë dhe do t'i presin dy ekipet tjera nga këto dy ndeshje çerekfinale. Në të ashtu gjatë mesjave si në zhvillua dhe shumë ndeshje të gjysën finalis të Kupës të Kosovës? Po, gjatë mesjaves të mërkurën janë zhvilluar dy ndeshjet e para të gjysën finalis të Kupës të Kosovës në futbol. Prishtina u përball me Dritën, kurse ishtë u zhvillua derbi lokal në Suarek me Suarekës dhe Balkanit. Prishtina barazoj 0-0 me Dritën në stadiumin Sami Kelmendin në Lipjan, kurse Balkani triumfoj në minutat e fundit, në minutat e 90 me një gol të Ismail Gecit ndaj Suharekës. Ndeshjet e kthimit pritet të zhvillohen pas dy jave, pra me 17 prill, ku edhe do të bëhen të ditur ekipet finaliste që shkojnë pra në finalet të Kupës së Kosovës. E fitusi Kupës së Kosovës shkon në kualifikime për profozën kualifikuse të Ligës Evropës. Një mundësi mjaft e mirë për se jo edhe me arrit kualifikimin në gara evropiane. E gjithashtu në fundjavë, do të vazhdoj Superliga me ndeshje të tjera? Po, pas spektaklit në Kupë është radha për spektaklin tjetër në kampionat, ku është bërë TNZ, sidomos për gara për titullin e kampionit. Aktualisht, Lapi Balkani Drita e mos me largu edhe mos me hjek këto për iksoj liste edhe Malishevën që po luftojnë për vendin e parë në tabel. Gjatë fundjovës do të zhvillohet derbi mes Lapi dhe Dritës, pra të djelen derbi direkt për titull kampioni. Ndërsa të shtunën, Gjilani e pret Fush Kosovën dhe Malisheva Dugagjinin. Ndërko të djelen po ashtu zhvillohet ndeshjet mes Feronikili 74 me dhe Prishtinës, si dhe Balkani do të pres Lirin. Lapi është lider aktualisht me 54 pik, ndjekur nga Balkani me 1 pik më pak. Drita është në pozitën e tret me 51 pik, kurse Malisheva është e katërta me 28. Nërkosa i përket fundit të tabelës, Liria vetë se është përshëndetur nga këto gara, është e dorëzuar në luft për mbijetesë, ka vetëm 10 pik. Nërkosa në pozitën e nëntë është Fush Kosova që edhe më tutje po
tenton të siguroj të pak të pozitën e barajit, pozitë këtë që e mbon Gjiloni aktualisht me 7 pikë më shumë. Po ndalim edhe tek top ligat evropiane, ndeshjet që do të mbahen, që do të zhvillohen, cilat janë ato? Po, ka ndeshje të shumta, e kisha nis padyshim me ndeshjen më interesante dhe më me interes për neve shqiptarëve, Vedat Muriqi e zhvillon një ndeshje shumë të rëndësishme të shtunën me fillim nga ora 22, përballet në ndeshjen finale të Kupës së Mbretit me Athletic Bilbao, një finale që Mallorca nuk e kishte arritur tash e disa vite, kur Muriqi ishte 9 vjeç, ishte finalja e fundit që Mallorca kishte marrë pjesë, pe shohim edhe një moral që tifozët e Mallorcas ja kanë bërë në sulmuesit kosovar, veç se i ka fituar zemrat e tifozëve të Mallorcës me paraqitjet e tij fantastike, ndërsa së fundmi dje kishte dhënë edhe një intervistë të gjatë për Mundo Deportivon, ku kishte folur rreth kësaj ndeshje, përgjithësi për periudhën e tij që po e kalon tek Mallorca dhe kishte dhënë një premtim se nëse e arrit të fitojë ndeshjen finale të Kupës së Mbretit dhe ta marrë trofeun, kam i prej flag, kam i prej bishtin. Bishtin e flagëve. Që po më duket nuk e ka prej për shumë vjet. Për shumë vjet, po. Njohem, është kogja moti. Vedat Muriqin e njohem, kogja moti, po, me besht. E vërtet. Kogja moti, ka flok shumë, të shumë, shpresoj shumë edhe në të shtunën. Po, Vedat Muriqi është një super lojtar, që përshpresojnë që edhe ka me fitu, pse jo. Në fakt, e kish në letër më favorit është Athletic Bilbao, me gjithë atë është finale, është vetë një ndeshje dhe nuk i dihet. Okej. Okay. Në Premier League, ndërkohë, do të zhvillohet gjiroja tjetër. Dje e pomë, ishim dëshmitar të një ndeshje spektakolare, Chelsea-Manchester United. Chelsea ishte duke fituar 2-2, më pas Manchester United arrin të shënoj 3 gola, dhe deri në minutën e 9 shtesë ishte duke avancuar 3-2. Dhe për një minutë, Cole Palmer i shënon 2 gola dhe ja siguron fitoren Chelsea, një ndeshje spektakolare dhe dramatike, sidomos në momentet e fundit të saj, kurse java 32 do të vazhdojë në fundjavë, menjëherë nuk ka pushim për ekipet e Premier Ligës. Të shtunën Arsenali përballet me Brightonin me fillim nga ora 18:30, kurse të dielën Manchester United e pret një tjetër ndeshje e vështirë, do të përballet me liderin aktual të Premier Ligës Liverpoolin. Edhe në Premier League situata sa i përket titullit të kampionit, gorës për titullit të kampionit është mjaft e nxehtë, është Liverpooli që prin me një pikë më shumë se Arsenali, e me aty me një arë ofër është edhe Manchester City, pra këto tri ekipe do të thonë fjallën vendimtare sa i përket titullit të kampionit. Në Serie A, në anën tjetër të shtunën zhvillohet një derbi shumë i madh në Itali, është ai derbi lokal mes Romës dhe Lazios me fillim nga ora 18 në Stadio Olimpico. Të dielën Juventusi përballet me Fiorentinën me fillim nga ora 20:45, në të njëjtin orar të hënën lideri aktual i Italisë Interi përballet me Udinezën sa i përket titullit të kampionit në Itali, veç se është punë e kryer, mund të themi, Interi do të jetë kampioni i ri i Serie A. Dilema për titull kampionit veç se është definuar edhe në Bundesligën Gjermane, atje Bayer Leverkusen i Grand Jokës veç se e ka siguruar është, nëse nuk ka bëj 12 ose 13 pikë për para Bayern Münihut. Ka 40 veshje pa humbje në të gjitha garat Bayer Leverkusen, me Xabi Alonso trajneri në krye, madje së fundmi e siguroi edhe kualifikimin në finale të Kupës së Gjermanisë, ndërkohë është edhe në çelëfinale të Ligës së Evropës, pra një sezon për të mbajtur mend për Bayer Leverkusenin. Edhe në Francë është Paris Saint-Germain që veç se është lider absolut atje. Pas ka ndeshje të shumta, keq ai mbetet është tifoz që fazat dish me ndjek. Po, patyshim prej të shtunës mesdit deri të hënën në mbrëmje. Tamam në weekendi. Weekendi është komplet mujna mushtri para televizorit edhe me shiu ndeshje. Edhe me ndjek, po. Kto ishte gjitha detajet? Po, nëse nuk kam harru diçka, por nëse kam harru, shikuesit mujnë me hi edhe në gazetën Express në sektorin e sportit edhe me i po të gjitha lojmet. Faleminderit shumë, Andres. Mersi, Aimja.